Një tragjedi e rëndë në Maqedoninë e Veriut ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të kësaj të diele. 59 të rinj kanë humbur jetën si pasojë e flakëve që kanë përfshirë një lokal nate. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit të 16 marsit në klubin e natës Koçani Puls, dhe si pasojë e flakëve 155 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Në diskotekë ishin rreth 1500 të rinj duke ndjekur një performancë nga bendi maqedonas DNA, një grup i famshëm vendas. Viktimat janë të moshës nga 14 deri në 25 vjeç dhe vijnë nga qytetet e Shkupit, Shtipit, Koçanit dhe Probi Shtipit. 70 pacient me djegje dhe elbime nga monoksidi i karbonit janë transportuar në spital, ndërkohë që disa prej tyre kanë dëruar jetë gjatë pranimit. Mediat vendase raportojnë se shkak i zjarrit dyshohet të ketë qenë lëndët piroteknike që janë përdorur brenda në ambientet e lokalit gjatë festës. Gjithsesi, rrethanat nuk janë ende të qarta, por prokuroria e Koçanit ka njoftuar se disa persona që kanë organizuar festën janë vënë në pranga. Autoritetet ende nuk kanë treguar se si është përhapur zjarri. Në kohën e shpërthimit dhe përhapjes së zjarrit, klubi ka qenë i mbushur me njerëz. Të plagosur janë dërguar në spitalet në Shtip, Koçan dhe Shkup. Mediat shqiptare në Maqedoninë e Veriut raportojnë se diskoteka private ku ndodhi tragjedia ka punuar ndër vite. Sipas tyre, pronarët e saj janë dëruar ndër vite, por pronari aktual, i cili është prangosur nga policia, i mbaronte licenca më 24 mars. Autoritetet shëndetësore nga Serbia dhe Bullgaria kanë ofruar asistencë për të ndihmuar në përballimin e pasojave të kësaj tragjedie. Këtë mëngjes shumë njerëz janë parë përpara klubit që u përfshin nga flakët në Koçan, teje të brengosur për familjarët e tyre, me që nuk e dinë se janë të gjallë apo të vdekur.